Art Media ju paraqet. Për arsye se sot pushtet ku fillon festivali takimet e poeteshave shqiptare. Një festival tradicional që pushtria fryman me të, që pushtria fryman me poezi. Ka filluar në vitet 1979 dhe si vjet është festivali 34 në radhë. Na keni nderuar me pjesëmarrjen e juaj edhe e keni patur qermesin e 167 poeteve. Poezitë e juaja, 21 poezi janë përzgjedhur për me u lexuar festival. Nuk ka pas interferime të kjuria, dhe që përdu me potencu, poezit e juja e kanë meritu me qenë pjesë e këti festivali, për shkak se nuk jeni vlerësu si emra, po poezit e juja kanë qenë të koduara, që ju e meritani që jeni sot pjesë e këti festivali. Shpresoj që gjatë tyre dy ditëve të knaqeni në gjyshtre, prej zemrës ju urojna mirë se ordje. Nuk vëdu me zgjatë ma shumë se ju me kome qenë dy ditë me ra, nesër ju urojnë shumë sukcese, shpresoj që ta marrë një shmimin ato që e meritojnë, mirë po më zanoni që gjitha ju e meritani të shpërblieni për shkak të vlerave të juaja të klarta poetike që keni shfaqur në poezi. Faleminderit shumë. Uroj këtë organizim, këtë agjend kaq të mrekullueshme të këtij organizimi letrar, poetesha shqiptare që mbahet në kushtrin e një me një petë. Shumë vjeçare, është koincidon edhe me një datë shumë të rëndësishme, do të thotë kemi veshtimin pra festave të flamurit, ose gjetëtorit, që për ne është plenaria, dhe çdo herë ne në historinë tonë kemi kërkuar që dita e flamurit vjen një ditë përbashkët, ku ju vjen se përbashkët. Do ta kisha marrë një shembull kur si fëmijë, do të thotë më detyruar që shkoj, ka qenë ai burgu fam keq, do të thotë Goliotoku. Dhe mu si fëmijë kam shkuar që ta shoh babajnë tim në Goliotok, e të cilën nuk më kanë lejuar që të shkru, që të shoh, dhe poezia ime e parë ka qenë atëherë Goliotok i dhëmbjes. Ajo dhe të dvaji, ajo poprenaria, të përjetush për si të një shumë e nëmë. Arsia, që më kanë shtytë konkuroj, është, ka shumë arsia, për njëra nga to është arsia që Vushtria, qyteti më i vjetër, me drejtoreshën më të rrethëmën, me një organizim të mrekullueshëm, me gjithë këtë potencial që ka funksionuar zinxhiri jashtëzakonisht bukur në manifestimin e vitit të kaluar, gjithmonë, po unë po flas në atë veçantë për vitin e kaluar, më ka shtyr që të lë disa lëvizje të mia që i bëj zakonisht jashtë shtetit, e të aplikoj, marr guximin me apliku, se është guxim me apliku në këtë manifestet, dhe sa këm pasë fatim s'ke jam mesin të ujë. Për mua është fest, për shpitore, prezenca së tonë, qka të thëmë? Jëm një gjyshe realizuar, një intelektuale vogë që po e gjej vetën ende, se vetë 62 vjetë i kam. Ju urej shumë të pëse ende, në që të ashtu e ajo që duha të temë është se unë ka marrë të herë të tjera në Vushtri, por kësa rrëdhë është disi së ndryshe. Hera parë ka qenë një pritje e madhe dhe se hapur së rëndësies dhe kollit, se atëherë poetet shkonë në përshpia, ishte kohë e ngusht, ishte vetëm dëshira për të bërë aktivitetin, dhe ishte shumë bukur të flinë një familje të Vushtris, të takoj njerës poetë, unë pa të fatin që isha dhe mes poeteve. Ndërsa e si vjetë kanë ndryshuar, e them që kanë ndryshuar që kur më erdi agenda, ishte diçka komplet ndryshe. Ndoshta nga që është prima e re që u dheqë, këtë nuk dita daloj mirë,
Por jam ndjerë shumë vlerësuar sepse që në pritjen e stacionit autobuzit që me rregullat që kishin vendosur kësaj radhe ishte shumë bukur. Ndërsa në Vushtrisë siç edhe zonja Sherife ndjer si vajza e ve Vushtrisë. Kështu që unë ju falenderoj dhe përdozoj të gjitha. Mendoj se si çdo aktivitet tjetër që i ka rënje dëngritje të veta, edhe aktiviteti i takimeve të poeteshave mendoj se ka pas rënd disa vite. Edhe për nga cualitate, edhe për nga organizimi. Por mendoj se edhe kur s'ka marrë pjesë kam përcjell nga ofër, po shoh si vjet se ka diçka krejt tre, domethënë drejtoreshë fillimisht, shpesh aroma e përshëndes shumë, edhe këtë mënyrë shumë tradicionale, shumë fisnike që është e jona, se ne mund të mburremi me këto që i kemi, jo me ato që i ka Evropa, me këto ne mund të konkurrojmë atë të vlerat. Por si vjet edhe viti i shenjtrimit Nën Terezës. Do më thonë, gjitha nona tona shqiptare janë Nën Tereza. Kam dhonat shumë edhe para, edhe gjatë luftës, edhe pas luftës. Faleminderit kësaj familje fisnike. Do qëhen Mirojta Leku, vinë nga Prizreni, se ishtë tash i besë lidhë dhe jesë shqiptare. Jam në mësë drenicose. Përveç po zishtë që duhe, dhe kombin tim, do shtë të gjitha dojnë, po më duke sa unë nga skush. Jam një vërtimtare e devizje për ndryshme, jam kryetare e devizje së një kom të uksinotit. Mendoj dhe besoj që së shpiti do t'i bëjmë kutroj shqiptare së bashkë, do t'i bashkoj. Jam Arvenita Mazdreko, jam nga fshati Gureç, komuna Manisheves, është tjera barë edhe në Vushtri që vi edhe nuk pëndihem si misafir, po pëndihem të amon sigur e shpis në qenë. Në poezin kam fillu të merrem kysh prej klasës 3. Poezin e pare e kam shkru për një mësus që ka vdek, dhe më kam që e kam bëjt luftën e fundit. E kam shkru bashkë me nanën e cila ka qenë edhe zbulu se talentit tem për poezin. Në poezin vazhdojmë të merrem sepse poezia është laps, është tjetër i asoj në s'ka ne ndjim. Është shkrim që përën prej shpirtit dhe prej zemrës. Qoftë gëzim, qoftë vuajtje, qoftë mërzi. Shunit mire, do të mbajnë omoj përqesie. Do të mbajnë omoj përqesie. Do të mbajnë përqesie. Për me një ljudi janë tuj kjajte, për me një ljudi janë tuj kjajte. Pat nana mori
qëtë për zuni, qatë pat nana homoj qëtë për zuni. Mu më për zuni e marë zita, për bajra mo kulej lypa, për bajra mo kulej lypa. Oh.